Atasheu ushtarak i Shqipërisë në NATO pritet të emërohet gjeneral Arian Zaimi. Shqiptare.com referuar burimeve nga Ministria e Mbrojtjes bën të ditur se pas përfundimit të mandatit të Gërvenit, emri më i lakuar është ai Arian Zaimit. Pas debateve të fundit mes Ministrisë dhe Presidencës për gjeneral Gërvenin, propozimi Kodhelit mund të mos dekretohet nga Presidenti Nishani. Në këto kushte mundësia e vetme mbetet komandimin në detyrë i gjeneral Arian Zaimit si atasheu ushtarak i Shqipërisë në NATO. Procedura e komandimit duke shmangur presidentin mund të kryhet nga ministria vetëm për 3 muaj. Kristaq Gërvenit i përfundoi mandatin si atasheu ushtarak i NATO-s në Bruksel në fund të muajit mars. Përfundimi i mandatit solli përplasje mes Nishanit dhe Kodhelit, pasi ministra i kërkoi Gërvenit të linte detyrën dhe të kthehej në atë dhe. Gërveni refuzoi në fillim të linte detyrën, ndërsa Nishani pati deklaruar se janë marrë kompetencat nga Kodheli. Pas debateve, Nishani ka firmosur dekretin për largimin e Gërvenit.